do duhet që dhe maxhoranca kaq e fuqishme sa ndjehet të çdoj diçka, qoftë edhe duke bërë gjoja. Nuk ta besoj që maxhoranca ka nevojë ta përçajë akoma të opozitën. Pra do të thotë që pas ka patur frikë nga protesta 20 shkurtit. Është një nxemje para se të fillojë ndeshja e vërtet, në atë që është beteja me shumë dhjam dhe me shumë mish tani në Bizgar, që është reforma zgjedhore. Kështu që nuk mendoj që është në interes e maxhorancës të ekspozohet, të mbasi kreditet, të mbasi vota dhe imazh, duke kërkuar një amnisti për njerëz të vet. Ka tentuar të na shes dy iluzione. Iluzionin e bashkimit me deputetët që sa vinin në rinas nga Amerika thonin rob doktori, dhe dyta iluzion e forcës me protestën e famshme 20 shkurtit. Halli para i fortores është kreu saj. Që doktori aq më tepër në arrest shtëpie nuk mund të jetë lideri i një opozite dhe i fortore. Ai ka risjell në jetë në thuajse të gjitha fjalimet ditë për ditë aleancën e qelbësirave. Ish presidenti Ilir Meta, kreu i shtëpisë lirisë, por është kaq ulurit se mungesa e Ilir Metës, dhe habitshmërisht ka ngelur e pa nënvizuar.